Çmimi i karburanteve në vendin ton vazhdon të jetë në shifra të larta, duke njohur një ulje as pak të konsiderueshme. Drejtuesit e mjeteve në qytetin e Shkodrës vazhdojnë të ankohen si pasojë kostos së madhe që sjell lëvizja me automjete, duke e rënduar së tepërmi gjebat e tyre. Mjaft prej shoferve në metropolin verior nënvizojnë se rënja e çmimit është tetë e papërfillshme. Po ul 50 lekë, çfarë më bëva për 50 lekë? Më mirë kot. Çeveria se do të ulet më shumë. Jo, edhe më mirë është më ul sa më shumë. Më mirë është. Për momentin ja, për çotë na shtret, shumë shtret, shumë shtret. Shumë shtret. Lëviz shpesh? Po, bëj gjë lëvizje, se kam jam zot shtëpi, kam punë, kam hallë, kam pushim. Jo, jo, është e domosdoshme më mul. E domosdoshme. Po mirë për ne, kuptohet ai punë. Po, është e papërballueshme për xhepin e shqiptarëve këtu. Po natyrisht është e papërballueshme. Në kenë rënd, ne shohim këtu në Malzi është më lirë se këtu. Prandaj shteti ka mundësi për me bërë një zbritje këtu, sepse po e shohim edhe se sa është tregu në jashtë shtetit. Jo vetëm karburantet, po janë shumë gjana që janë më shtrejt se jashtë, se unë kam edhe njërës jashtë, për shemull, edhe kam djalin që drejton qyshën Milano sindikatën italiane, kështu që me thonë drejten sikur me kënë ekonomia, me jashtë edhe me kënë çmimet, ka shtrejt të unë është e pa drejt. Karburantit, duke në shtrejt? Shumë shtrejt karburantit, shumë shtrejt karburantit. Duhet ullin më shumë? Po si, më shumë, prep duhet ullin. Gjatë një inspektimit të thjesht me kamerën tonë, para ditën e kësaj të diele, në disa pika karburantesh, situata ka ndryshuar shumë pak në krahasim me disa muaj më parë. Drejtuesit e këtyre pikave informojnë se çmimi ka rënë vetëm 50 lekë në një muaj e gjysëm. Aktualisht çmimi i naftës është 165 lekë për litër, ndërsa benzina tregtohet me 167 lekë për litër. Nga ana tjetër, cilësia e duhur e karburanteve ofruar nga qytetarëve shqiptar ishte premtuar se do të kthehet edhe në një angazhim qeveritar. Një fakt të tillë u la të kuptohej nga vetë kryeministri Edi Rama, ku kishte premtuar edhe investime në laboratorin teknologjik.